Me thonë drejtën, unë e kam pas bashkëpunime pak më lehtë edhe me Alberin, e kem pas kongën i Mihanës, e kem pa trans, ka qenë Talavaj dhe patem ndryshu, patem bo remix, e ka qenë i kongë shumë e mirë, kam pas me Pandorën, po flasë për femre që kam pas, mm-hmm. nuk e di me dikon tjetër që kam pas, me edhe me shprej sa gujone kem pas një bashkëpunim për të porive, kështu. Me thonë drejtë, unë nuk po lidha ka politika, nuk kom vijat kuqe me artista. jam i hapën për gjithë, kam shumë bashkëpunime, nuk mi me vequ për shambull këto ose ato aso, se me gjithë jam në regullë. Mm-hmm. E kështu që... Zakonisht si... të shohim edhe në potpori, ku jenë ndër projekte që bëjmë bujë. Gjithë fund vetë. Sa e këtë ngarku me atë periud, pasi që përveç sezonës së verës për cilën do të flasim që edhe pak po fillon, ka fillu me ngarku edhe kjo sezona e dimrit, nuk kam betë më pushim për juve. Po. Jo, ne edhe punojmë gjithë kohë, për shumë mujë në majtë është duket pak ma qetë. Deri tash ishim marsi, prilli, kanë qenë shumë ngarku, majtë është pak ma flasë për vikende. Punojmë, kështu se ditët javës që kemë pak ma qeta, ndërsa në qeshorë fillojmë, dhe të jam prapë në Amerikë në qeshorë një 10 ditë, dhe këthejna këtu, mas të i korek gosht, shtatorë jemi në bingë ngarkumë, se e përket potporive këtu në gjonave, neve gjithmonë menojmë ka fillimi tetorit ose funi shtatorit me angazhu me bo diqka, mm-hmm. shofim si vjetë, shofim si qka dojmë me bo, se mos pëvojmë në ndryshim diqka, Tu po, tu po. Po, kur po fillon kjo sezona e dasmëve, i kam bush ylli bateriat po, me fillu sezonën? Po, unë jam i gatshëm, se për këtë bateria mund vynë dhe gjumin. Mm-hmm. Kur bëj gjumin mirë, kur i bëj tetur, gjumë nuk kam problem. Ndërsa, kur kam problem me gjumë, atëherë është, për artist është pak problemi më i madh që ekziston është gjumi. Je gjithkon me Farukun që e përmendë dhe përshëndesim. Faleminderit. Si është bashkëpunimi me Farukun? Cili është më kërkues? Cili është më i vështirë ndoshta me u kuptu? E kemi një raport shumë mirë, na u bënim 10 vite bashkë, mm-hmm. edhe kuptohem shumë mirë. Për shembull ai është pak më in me këto këngë të reja, me këto gjëra që edhe i kompozon edhe i bën edhe më thotë hajtë përvojmë që të këngë peknojmë edhe fillojmë me këngë bashkë aty për aty ndasëm një herë dy dhe e mësojmë. Kështu që është shumë me thon drejtën raporti shumë i mirë, shumë i afërt. Veç me shikime i krym mirën vesh për çdo gjë. Përgjithja e repertuarit, a dalën shumë prej vendit në vend, së të mos në vendet në Kosovë, Shqipëri, Malësi? Po me thonë drejten, mundi më konë najkonga aty këto që është e rajonit, për shambull. Mm-hmm. Për ma shambull pjesën Ulqinit ose Krajës, anena që është e kom një konë Krajës, nëse e konë ka qenë e ty në ponë e kom proni form pak ma ndryshe, mm-hmm. me shkua tje pa të kongë nuk mundem. Ndërsa, për shumë, po, nëse vim rafshit duka gjeni pa Valla Rrugovës nuk mundem. Kështu që janë disa kongë, kryesisht gjitha këndohen, po është nëjë pjesë e regionit që ka një kongë që ati regionit. Cili region është të pak më sevdali? A mundesh me i dalu, apo si shëshri, si popull jemi vetë, ashtu që kemi qef me këndu, me kërci? Se vdali jemi gjithë, ku qëkojnë mundona, për shumë, ndasë ma zakonisht mundona që tja, vaj sa ma shore dasë, mëse për qatë punë kanë thire, mm-hmm. që jonë, kryse shqiptartë, jonë. Sa kanë ndryshu dasëmat në përgjithsi viteve të fundit? Kanë ndryshu pak a i trendi i dasëmat, organizime, muzika, po ka show, gjithë shka, po duke se kanë ndryshu pak? Me thonë drejtën, muzika nuk mund me ndryshu, se muzika është qeja që është, mm-hmm. po flasë për muzikin popullore, po ndërsa ka fundi për shamull, janë disa kërkesa që kanë qefën i DJ. Po. Tash po vinë edhe, për shamull dhëndri, ose nusja vinë për Zvicë ose Gjermanijës ose Suedi, ku ta dionë, mm-hmm. vinë edhe njës tjerë, për atje që është një që në konë shkolla bashkë, për shamull Gjerman, Svistran ose Suedes ose ku dionë, po kemë shumë rase ndasma. E ta në gjithmonë përdu me shti dhe ka një reportar pak më internacional, mm-hmm. që mja bo qefën edhe atyne.